Pasi ka dështuar në kampionat ku me vendin e 5 mbeten jashtë zonës europiane, për të shpëtuar sezonin, Vaznici duhet patjetër të fitojë Kupën e Shqipërisë. Kuqeblut do të përballen në finale me Laçin të martën në stadiumin Air Albania në orën 19:00. Një duel ky me pozita të ndryshme, pasi Vaznia këtë ndeshje ka për jetë vdekje, ndërkohë që Kurbinasit janë disi më të qetë në këtë sfidë, pasi si nën kampion të Shqipërisë e kanë siguruar konkurrimin në Kupat e Evropës. Krahas të tjerave, një ndeshje e tillë është edhe një sfidë mes dy trajnerëve kryeqytetas, Mirel Jos së Vllaznisë dhe Shpëtim Durrës së Laçit. Në një farë mënyre, duket se Josa ka një avantazh më shumë ndaj rivalit të tij Duro, pasi përball ka skuadrën që e drejtoi në pjesën më të madhe të këtij sezoni, derisa u zëvendësua nga Duro. Nga sa bëhet e ditur, fituesi i këtij trofeu, që kalon direkt në turin e dytë të Ligës së Konferencës, shpërblehet me 50 milion lek nga institucioni Federatës Shqiptare të Futbollit, ndërkohë që një shumë tjetër prej 450.000 euro janë në dispozicion nga ana e institucionit UEFA, që do të thotë se Krahas Vllaznisë që ka jetike fitoren e trofeut për të shkuar në Europë, shuma në fjalë është tunduese edhe për Laçin për të kërkuar të bëjë të vetin trofeun e kupës. Sa i përket biletave për këtë ndeshje, me kërkesën nga ana e klubit të futbollit Vllaznia, është bërë mundur që biletat e kësaj ndeshje të shiten edhe në Shkodër. Sipas informacioneve në fjalë, biletat do të fillojnë të shiten në sportelet e stadiumit Loro Briçi nga mëngjesi i ditës së diel.